kolegu ju në Lushnje do të na raportoj çfarë po ndodh konkretisht me këtë qendër tregtare dhe përpjekjet e banorëve për të marrë më shumë informacion. Yriet, përshëndetje, atëherë ende nuk ka le të themi qendrim zyrtar nga institucionet, qoftë edhe nga hetimet për sa i përket shkaqeve dhe kur pritet rikthimi edhe i banorëve në banesat e tyre apo edhe i bizneseve. Atere përshëndetje, po ben gati 10 dit, ku qendra tregtare Metropol Center këtu në qytetin e Lushnjës u përfshi nga flakët, dhe ende nuk ka një përgjigje zyrtare se kur mund të futen tregtarët për të parë situatën konkrete, çka ka ngelur nga flakët e zjarrit dhe kur mund ata të fillojnë punë. Si pas informacioneve që neve kemi marrë, këto ditët e fundit, deri para vitit të ri, këtu kanë qenë tregtarë të shumë, të cilët prisin nga dita në ditë ose për të thënë më sakt nga ora në orë për të marrë një përgjigje të sakt si do të veprohet me ta, por nuk kam patur asnjë përgjigje. Vetëm datën 30 dhjetor të vitit 2023 janë lejuar vetëm tregtarët, rreth 90 tregtarë të Bodrumit, qofse e shikoni mbas shpinës time, ty janë rreth 90 tregtarë të cilët të tregtojnë në Bodrumin e qendrës tregtare Metropol Center këtu në qytetin e Lushnjës, të cilët e cila Bodrumi nuk u përfshi nga flakët. Ata janë lejuar në mbikëqyrjen e policisë në datën 30 me grupe të vogla vetëm për të parë ato ambientet e lokaleve të cilat nuk u përfshin nga flakët. Ky ka qenë i vetmi veprim, ndërsa tre katet e tjera të cilat duken edhe nga planet që kemi në ekran, janë përfshirë plotësisht nga flakët dhe janë shkrumuar. Pra nuk kanë ngelur asgjë nga tre katet e tjera ku kanë qenë edhe njësi të tregtare në Metropol Center të cilat përfshin nga ato bar kafet e vogla dhe tek pizzerit apo edhe firmat më prestigjose të cilat kishin aktivitetin tregtar në këtë qendër. Pra, tre kate janë djegur plotësisht me plashtim të Bodrumit ataj që pash më parë. Fillimisht kemi vetëm një pronocim pas dy ditësh të drejtorit të zjarfikses së Lushnjës, i cili ka përmendur faktin që nga të dhënat para prake ka qenë një shkëndi elektrike e cila ka shkaktuar të gjithë të gjithçka që është djegur këto në Metropol Center. Dhe më mbrapa, pasaj është prekuroria e Fierit, pasi kuptohet me hartën e gjyqësore nuk ka më prekurori në qytetin e Lushnjës, është ajo e qarkut Fier, e cila ka marrë në dorë drejtimin e hetimeve. Dhe ende nuk ka një përgjigje. Deri në datën 31, këtu ka patur ekspert të institutit të ndërtimit, ka patur ekspert të prekurorisë, hynin, dilin, dhe nuk kanë dhënë asnjë pronocim apo një përgjigje zyrtare se si do të veprohet me tregtarët. Sot që neve po flasim këtu, mbas shpinës time është qendra tregtare, gjithçka është e qetë, nuk ka më as tregtar përveç se shiritave të policisë e cila non stop 24 orë bën ruajtje në objektit me qëllim që të mos të futen tregtarët apo dikush tjetër pasi ende nuk ka dalë instituti ndërtimit me një deklarat zyrtare që do të lejohet që të futet në ambientet e kësaj qendre tregtare e qartë. Tregtarët apo dhe aktiviteti saj. Pra, pritet konkluzioni institutit të ndërtimit, por gjithçka, përmenda pak më sipër, varet nga hetimi që po bën prokuroria e rrethit të Fierit në lidhje me këtë gjithçka që ka ndodhur këtu në qendrën tregtare. Duhet përmend një fakt tjetër përveç 4 kateve qendër tregtare, këtu janë 90 apartamente banimi, nga të cilat vetëm 20 kanë qenë të banueshme, të cilat u dëmtuan dhe personat janë nxjerrë në ato orë të tmerrshme të djegjes, janë nxjerrë nga forcat e rinia, policisë dhe vullnetarët jashtë, vetëm 20 apartamente të banuar, kurse 70 të tjera kanë qenë të
pa banushme, pasi ndoshta janë të blerë nga, nga emigrantët që jetojnë jashtë apo dikush tjetër dhe nuk banonin aty. Në lidhje me këto 20 apartamente, Bashkia Lushnjës është treguar e gatshme, ka përpeluar të gjithë aktet ligjore për të paguar qiranë të gjithë atyre banorëve të cilët ende nuk dihet se kur do të futen në shtëpitë e tyre. Pra në përfundim të kësaj, duhet të them nga burime, flitet që rreth datës 10-11, ndoshta do të ketë edhe një deklarat zyrtare nga prekuroria e rrethi gjysorfirë, bashkëpunim me institutin, specialistë e institutit ndërtimit, se si do të veprojet mërtej. Por, për momentin, gjithçka është e qirë, nuk ka strektar këtu që të jenë në afër, pasi nuk kanë se çfarë bëjnë përveç shiritave dhe policisë që ruan 24 orë. Faleminderit yjet për gjithë ato informacione që na përcollën në këtë hapësirë të drejtë për drejtë nga Lushnja. Do të jemi sërish edhe herë tjera edhe për këtë çështje, por edhe për zhvillime të tjera që vijnë.